Përshëndetje të gjithëve, po fillojmë lajmet e orës 11 në televizionin publik të Kosovës. Sot është 1 maj që njihet edhe si dita ndërkombëtare e punës. Kjo ditë lindi nga lufta e punëtorëve për të kërkuar të drejtat lirit dhe kushtet e punës e të jetesës. Po sot Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë është mbledhur në një protest e cila do të mbahet para ndërtesës së qeverisë së Kosovës, ku sipas zyrtarëve të zbashkut, aty do të shprehin pakënaqësitë në lidhje me adresimin e kërkesave të punëtorëve të arsimit. Zbashku në protest do të kërkojë edhe zbatimin e kontratës kolektive, gjatë ditës do të mbahen edhe disa aktivitete simbolike. Kryetari i Komunës së Prishtinës, Përparim Rama, ka nënshkruar urdhres që për 1 maj të ndalohet qarkullimi mjeteve të transportit në drejtim të parkut të Gërmis. Përveç autobusve të linjes 4 të trafikut urban, automjeteve të policisë, të këforit, të uleksit, kompanisë së gjelbër, pastrimit, të drejtorisë e inspektoratit dhe automjeteve emergjente, nuk mund të kalojnë mjetet tjera në atë pjesë. Linja e 5 të transportit publik do të punoj si pas itinerarit dhe orarit të regullt deri në Sofali. E cimtutje, aktivistë të Rinis Demokratike të Kosovës kanë zhvilluar një aksion para objektit të qeverisë e Kosovës në ditën e punëtorve. Ata u nisën drejt objektit të qeverisë me valigje në duar si simbolik për ikjen e qytetarve nga vendi. Në shenjë simbolike, ata kanë vendosur të dyert e qeverisë edhe një uniform të zjarfiksit, një të policit, një tjetër të minatorit, një mantel të mjekut e një ditar të mësusit, duke kërkuar kushte më të mira të punës për këta punëtorë. Qeveria Kurte nuk e ka përmbushur premtimin e saj për krijimin e një ambienti të favorshëm për të gjithë punëtorët, pavarësisht kategorisë apo moshës së tyre. Ky dështem jo vetëm që cënon stabilitetin tonë ekonomik, por gjithashtu detyron shumë qytetarë të kërkojnë një perspektivë më të mirë jashtë vendit, duke shterur burimin tonë më të çmuar, njerëzit tonë, rinin tonë. Janë bërë 34 vjetë nga ngjarja e madhe për faljen e gjaqeve në verat e Lukës Deçanit. 34 vjetë më parë në një tubim madhështor më 1 maj 1990, morën pjesë rreth gjysmë milioni shqiptarë, ku me këtë rast u falen më shumë se 100 gjaqe dhe nga 3 ndër shqiptarët. Aksioni për pajtimin e familjeve shqiptare në Hasmëri kishte nisur nga disa studentë të rajonit të Dugagjinit, ishte burgosur politik më dyshkur 1990 në Lumbart të Deçanit. Ky aksion u shëndrua në një levizje për pajtimin e gjaqeve dhe fal punës së madhe të veprimtarve në krye me Anton Qetën, kjo levizje gjithë populore arriti të pajtoj mbi 1.000 gjaqe e nga 3 ndër shqiptarë. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka bërë homazhe në Bërgjan të pejës në nderim dhe kujtim të dëshmorëve dhe martirëve. Ai ka thënë se edhe këtu, si anëmban Kosovës, ka shumë dhimbje, por edhe krenari. Më 1 maj të vitit 1999, shumë burra dhe gratë të këtij fshati u vranë në mënyrë më mizore nga kriminalet barbarë sërbë, vetëm sepse ishin shqiptarë dhe besonin në lirinë e Dheut. Haradinaj ka kujtuar edhe dëshmorin me Tush Gashi në përvjetorin e rënjës, ku shkruan se asgjë më shumë se liria e popullit të Kosovës nuk e shpërblen gjakun e të rënve për liri. Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera. Bashkimi Evropian bështet një struktur të vetme institucionale dhe administrative brenda Kosovës, derisa nga Bruxelles sërish u bë thirrje Kosovës që të ecë përpara dhe pavonesa të mëtejshme me themelimin e asociacionit e në përputhje me draft statutin e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian mbështet një struktur të vetme institucionale dhe administrative brenda Kosovës. Kështu është shprehur zëdhënësi i BE-s Peter Stano duke u përgjigjur në pyetjen se cili është qëndrimi i Brukselit në lidhje me strukturat paralele të Serbisë që veprojnë në Kosovë. Të gjitha marrëveshjet e kaluara të dialogut janë plotësisht të harmonizuara me parimin e strukturës së vetme institucionale dhe administrative dhe ato ndjekin kornizën ligjore dhe institucionale të Kosovës, siç konfirmohet nga konkluzionet e Këshillit Evropian, kanë nënvizuar Stano në një përgjigje me shkrim.
Kjo çështje u ngrit me rastin e takimit të fundit në kuadër të dialogut, ku diskutua për dinarin e meçrast pala sërbe ka kërkuar që të gjitha strukturat e Serbisë të vazhdojnë të financohen deri në kohën kur të krijohet asociacioni. Si pas spjegimit të Peter Stanos, statusi i strukturave të mbështetura nga Serbia është para partë të zgjidhet në kuadër të dialogut e në lidhje me themelimin asociacionit të komunave me shumit serbe në Kosovë. Nga Brukseli, sërishi u bëthirje Kosovës që të ecë për para dhe pavonesat të mëtejshme me themelimin asociacionit e në përputhje me draft statutin e Bashkimit Evropian. Ma 2, 3 dhe 4 maj në Gjonaj të Hasit mbahet festivali Hasi Jehon edicioni 35. Asambël që kultivojnë folklorin burimor nga të gjitha vistës shqiptare, edhe në këtë edicion do të jenë pjesë dasmës së madhe hasjane. Drejtori i festivalit Haziz Hodaj deklaroi për Radio Kosovën se janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura për mbarvajtje sa më të suksesshme të edicionit të 35 të këtij festivali. Sipas tij, interesimi i grupeve artistike për të marrë pjesë edhe në edicionin e radhës së festivalit ka qenë i lartë. Një numër i konsiderueshëm i protestuesve pro-palestinez u arrestua nga autoritetet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas policisë, protestuesit u larguan nga ambienti i kampusit të Universitetit Columbia. Policia New Yorkut ka arrestuar 10 protestues pro-palestinez nga kampusi Universitetit Columbia në Manhattan. E gjithë protesta ndodhe në lidhje me kërkesat për bojkot të kompanive dhe individve në lidhje me Izraelin si rezultati luftës në Gaza. Presidenti Biden tha se demonstrata duhet të jenë paqësore, por marrja me forcë e ndërtesave nuk është paqësore, është e gabuar, shtoja. Mes thirrjeve turp për ju, policia i çoi protestuesit në pranga jashtë gati 24 orë pasi ata bllokuan një ndërtesë akademike. Policia tha se ka larguar protestuesit nga kampusi duke përfshirë një kamp tende gati 2 javore në lëndinat e universitetit. E Universiteti i Kolumbisë autorizoi bastisjen pasi demonstruesit kundërshtuan një afat kohor për të shpërndarë. Ky i fundit ishte një nga bazat kryesore të protestave pro-palestineze në gjithë Amerikën. 24 orët e fundit kanë parë arrestime edhe në universitetet e tjera sipas raporteve të medieve amerikane. Ndoqit lajmet në RTK, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.